Ish deputeti e Partisë Demokratike Jurida Tabaku e konsideron nismën e qeverisë për amnistin fiskale si një thirrje dëshpëruese politike, pasi vjen në kohën kur vendi po përgatitet për zgjedhje. Në një kohë kur zgjedhjet po afrohen, ku gjithmonë më shumë ka një presion për zgjedhjet parakohshme, po përpiqen që të japin ndonjë ofertë të tillë politike, po që është thjesht një thirrje e dëshpëruar sepse është totalisht e pavlerë. Në fund të mandatit të qeverisës, në prag të largimit, po përpiqen kërkojnë që të bëjnë një ofertë atraktive. Në aspektin ekonomik, kjo nisëm sipas tabakut është në vazhdimin e ligjeve të dështuara që ka miratuar qeveria, e cila kërkon të rrisë ardhurat në buxhet. Aksionet informalitetit, kundër informalitetit, sa herë që janë bërë, aqherë kanë rezultuar në të ardhurat të ulta në buxhetin e shtetit. Para 3 vitesh ndodhi me karburantet kishin të ardhurat më të ulta të mundshme në buxhetin e shtetit. Ndodhi me biznesin e vogël dhe përfshirjen e tyre në TFSH, TFSH-ja vitin e kaluar ishte minus 90 milion dollar më pak. Totalisht të dështuar dhe paralajmëruam që të dështonte të njëjtën gjë sa dhe FMN-ja. Ish deputetja vijon më tej kur thot se kjo është edhe një ofertë kriminale, pasi vendi është në monitorim nga partnerët për pastrimin e parave. Kjo është edhe një ofertë kriminale dhe kjo sigurisht që ngre një rrezik të madh. Kur del kryeministri dhe i bën thirrje çdo kriminal që ka vendosur pasurinë nëpërmjet krimit dhe drogës, të vitë ta formalizojë atë në Shqipëri, sepse këtu nuk bëhet fjalë për paratë dhe remitancat e emigrantëve të ndershëm, sepse ato para kanë ardhur në ekonomi. Përfaqësues të opozitës vlerësojnë se rruga më e mirë për të formalizuar ekonominë nuk është amnistia, por ulja e barrës së taksave, si dhe krijimi një sistemi fiskal sa më tërheqës, në mënyrë që tatim paguesit të mos i shmangen detyrimeve të larta.